media. Një zgjedhje e zgjuar dhe e guximshme që ndihmon Greqinë në arritjen e një marrëveshje tre me Unionin. Kështu e ka përshkruar kryeministri grek Alexis Tsipras refuzimin që 61.3% e qytetarëve i bën planit masave të kreditorëve europian për borxhin grek. Tsipras tha gjatë fjalës së tij se kjo votë nuk e nxjerr Greqinë nga eurozona, por i forcon pozitën e saj brenda Unionit. Σήμερα με δεδομένες τις δυσμενείς συνθήκες που διαμορφώθηκαν την προηγούμενη εβδομάδα. Duke parë rrethanat, ju sot keni bërë një zgjedhje të mençur dhe të guximshme. Megjithatë unë jam i vendosur se kjo votë nuk është për prishjen e marrëdhënieve me Europën, por një mandat për të forcuar negociata dhe gjetjen e një zgjidhje të vlefshme. Greqia do të ulet në negociata dhe prioriteti ynë i parë është kthimi në normalitet i sistemit tonë bankar. Jam i sigurt se Banka Qendrore Europiane e kupton plotësisht jo vetëm situatën financiare, por edhe pasojat humanitare të krizës në vendin tonë. Me njerë pas publikimit rezultatit të thellë të votimit të së dielës, kundër masave shtrënguese nga ana e Eurogrupit dhe institucioneve të tjera ndërkombëtare, ministri grek i financave ka dhënë dorëheqjen. Varoufakis tha se prania e tij do ta bënte më të vështirë një marrëveshje të re me eurozonën. Pas këtij rezultati të referendumit, unë jam i vetëdijshëm se disa ministrat e Eurogrupit nuk e pëlqejnë praninë time në bisedime. Duke shpresuar se kjo do të ndihmojë kryeministrin për të arritur më lehtësisht një marrëveshje, unë jap dorëheqjen nga Ministria e Financave. Në referendumin e së dielës, në një pjesëmarrje të lartë që për llogaritën në 63%, i thanë jo reformave të propozuara nga Unioni. 61.3% e tyre u shprehen kundër, ndërsa vetëm 38.7% votuan pro. Rezultatu pasua nga festime masive në rrugët e Athinës, veçanërisht në sheshin përpara parlamentit. Me flamur në duar, ata shprehen të kënaqur që një zëri rrezuan kreditorët. I don't know what is going to my country tomorrow. I don't know. Pavarësisht se pjesa më e madhe e tyre, shprehen se nuk e dinë se çfarë pret tashmë Greqinë.